Punimet për ujësillësin e dropullit të sipërm kanë nisur me problematika. Report TV është ndalur në fshatin Likomil të bashkisë Dropull, ku banorët ankohen për punimet pa cilësi. Sipas tyre, firma zbatuese ka devijuar nga projekti, duke vendosur tuba në rrëz të lumit të Selos. Se puna nuk është bërë sakt. Edhe kryetari fshatit nuk ka vajtur në vend këtë shikoj as kryetari bashkisë, anë në kryetari. Nuk vajte në vend. Po të kishin vajtur në vend. Duke shikuar, duke vepruar, nesër do vi lumi. Se nesër do vi ujë do të marrë lumi. Prap fshati pa ujë. Në disa vendet nuk është bërë atje që duhet, po e kanë kaluar në kanalin e vjetër ekzistuese të mullirit. Për mua është një gabim se mulliri, kush e di sa vjet është ai mulliri. Një pjesë tjetër tani që duhet të kalonte rrezës lumit, e ata e kalojnë atje ku i lëvërdi staturën. Erdhi lumi, edhe ai tubot kalojnë brenda në lum, kështu, me të poshtë. Jo se janë prej keq punimet, por duan rishikuar. E të mbulimi tubave, hapja kanalit, edhe mbulimi tubave, jo si përfaqësor. Do më thënë sa që ka projekt, sa që ka projekt. Tani një debat që bëjmë neve këtu në Xhora, unë sekretar fshati 3-4 veta dhe bëjmë një, do më thënë, kontrol në disa vende. Dhe në disa vende akoma ka për të parë, ka për të shikuar. Tereni është shumë i vështirë. Aktualisht punimet janë ndërprerë për shkak të motit të keq, ndërsa banorët kanë pohuar se duhet të ketë përmirësime kryesisht në mbulimin e tubave të ujit gjatë ecurisë së punimeve. Ky është një investim i qeverisë shqiptare për furnizimin me ujë të njësisë administrative Dropulli Sipërm në Gjirokastër, me vlerë 4 miliard lekë. Ujësjellësi i ri pritet të furnizojë me ujë të pishëm 6 fshatra.